Në dhjetor të vitit 1921, kur forcat e Ahmet Zogut rrethuan Tiranën, në sirtarët e zyrës së kryeministrit u gjet një dosje që nuk duhej të ekzistonte kurrë. Brenda saj ishin letra private, korrespondencë me diplomatë të huaj dhe një listë me emra të njerëzve që Pandeli Evangjeli kishte premtuar t'i mbrojë, por edhe emra të atyre që ai kishte premtuar t'i tradhtojë. Letra ishte e shkruar me 2 ngjyra boje, e zezë për premtimet publike, e kuqe për ato private. Kush e kishte shkruar këtë dokument? Vet Evangjeli apo dikush që donte ta shkatëronte atë? Dhe më e rëndësishmja, pse kjo dosje u zhduk nga arkivat shtetërore brenda 24 orëve, para se dikush tjetër të mund ta lexonte? Ata që e pan atë dosje thonë se aty brenda ishte e shkruar e gjithë e vërteta për njeriun që do të bëhej kryeministri më i gjatë në historinë e Shqipërisë. Por a ishte ai një mbijetues i zgjuar apo thjesht një njeri që kishte mësuar të luante të dyja anët e çdo betejë? Pandeli Evangjeli lindi në Korçë më 6 janar të vitit 1859, në një kohë kur Shqipëria ende nuk ekzistonte si shtet. Korça ishte pjesë e perandorisë osmane, një qytet ku tregtarët flisnin 5 gjuhë dhe ku çdo familje kishte të paktën një të afërm që kishte vdekur në një kryengritje. Familja Evangjeli nuk ishte e pasur, por kishte diçka më të vlefshme se ari, lidhje. Babai i Pandelit njihte njerëz në Stamboll, njerëz që mund të hapnin dyert e shkollave të mira, njerëz që mund të siguronin që djali i tyre të mos përfundonte si shumica e të rinjve korçar, të vdekur në një gryk mali duke luftuar për një flamur që askush nuk e njihte. Kështu që Pandeli u dërgua në Stamboll, në një shkollë ku mësoheshin fëmijët e elitës osmane. Atje ai mësoi diçka që do ta shpëtonte gjatë gjithë jetës së tij, si të flasësh me njerëzit në mënyrë që secili prej tyre të besojë se ti je në anën e tyre. Kur Pandeli u kthye në Shqipëri, vendi ishte në kaos. Perandoria osmane po shkatërrohej, fuqitë e mëdha evropiane po ndanin Ballkanin si një tortë dhe shqiptarët po përpiqeshin të vendosnin nëse duan të jenë një komb apo vetëm një koleksion fisesh që urrejnë njëri tjetrin. Evangjeli nuk ishte një revolucionar. Ai nuk mbante fjalime të zjarta në sheshe, nuk shkruante manifeste, nuk organizonte kryengritje. Por ai kishte një talent të rrallë, ai dinte si të ulej në një dhomë plot njerëz që donin të vrisnin njëri tjetrin dhe të dilte nga ajo dhomë me një marrëveshje që të gjithë e urrenin, por që të gjithë e pranonin. Kjo aftësi e bëri atë të domosdoshëm. Dhe në Shqipërinë e viteve 20, njerëzit e domosdoshëm jetonin më gjatë se heronjë. Në tetor të vitit 1921, Pandeli Evangjeli u bë kryeministër për herë të parë. Ai nuk e fitoi këtë pozicion me një revolucion apo me një grusht shteti. Ai e fitoi sepse të gjithë të tjerët ishin shumë të rrezikshëm. Shqipëria sapo kishte shpallur pavarësinë, por askush nuk dinte se çfarë do të thoshte kjo. Vendi ishte i ndarë midis fiseve që luftonin për tokë, politikanëve që luftonin për pushtet dhe fuqive të huaja që luftonin për ndikim. Në këtë kaos, Evangjeli ishte zgjidhja e përkryer. Ai nuk ishte mjaft i fortë për t'i kërcënuar rivalet e tij, por ishte mjaft i zgjuar për t'i mbajtur ata larg njëri tjetrit. Ai ishte kompromisi që askush nuk e donte, por që të gjithë e nevojitën. Por ekzistonte një problem, Ahmet Zogu. Zogu ishte i ri, ambicios dhe i pamëshirshëm. Ai ishte ministër i brendshëm në qeverinë e Evangjelit dhe të gjithë e dinin se ai nuk do të qëndronte në atë pozicion përgjithë. Zogu donte të ishte kryeministër dhe pastaj mbret dhe pastaj, kush e di? Ndoshta perandor i një Shqipërie të madhe që do të shtrihet nga deti Adriatik deri në Selani. Evangjeli e dinte këtë. Ai e shihte mënyrën se si Zogu e shikonte atë, jo si një shef, por si një pengesë të përkohshme. Dhe kështu filloi loja më e rrezikshme e jetës së Evangjelit, si të mbijetosh pranë një njeriu që po planifikon të zëvendësojë. Për disa javë, gjithçka dukej normale. Evangjeli mbante mbledhje qeverie, nënshkruante dekrete, takohej me diplomatë të huaj. Por në kulise, Zogu po lëvizte pjesët e tij në tabelën e shahut. Ai po vendoste njerëzit e tij në pozicione kyçe, po siguronte lojalitetin e komandantëve ushtarak, po ndërtonte një rrjet që do t'i lejonte të merrte pushtetin kur të vinte momenti i duhur. Evangjeli e shihte gjithë këtë, por çfarë mund të bënte? Nëse përpiqej ta largonte Zogun, ai rrezikonte një luftë civile. Nëse nuk bënte asgjë, ai rrezikonte të humbiste gjithçka. Kështu që ai zgjodhi një strategji të tretë, ai filloi të luante të dyja anët. Në dhjetor të vitit 1921, Tirana u rrethuar nga forcat e Zogut.
Zyrtarisht, kjo ishte një operacion sigurie për të mbrojtur qeverinë nga elementet subversive. Por të gjithë e dinin se çfarë po ndodhte në të vërtetë, Zogu po merrte pushtetin. Evangjeli kishte dy zgjedhje, të luftonte dhe të vdiste si një hero, ose të dorëzohej dhe të jetonte si një mashtrues. Ai zgjodhi një rrugë të tretë. Ai dha dorëheqjen më 6 dhjetor, duke pretenduar se po largohej për arsye shëndetësore. Askush nuk e besoi këtë, por askush nuk e sfidoi. Zogu mori pushtetin, Evangjeli shkoi në shtëpi dhe Shqipëria vazhdoi të ekzistojë. Ishte një marrëveshje e përsosur për të gjithë, përveç për ata që besonin se politika duhej të ishte për parime, jo për mbijetesë. Por historia e Evangjelit nuk mbaroi atje. Sepse në politikën shqiptare, askush nuk largohet për gjithmonë. Njerëzit që duken se kanë humbur sot mund të jenë fituesit e nesërm. Dhe Evangjeli e dinte këtë më mirë se kushdo tjetër. Ai u tërhoq në Korçë, në shtëpinë e tij të vjetër dhe filloi të presë. Ai e dinte se Zogu do të bënte armiq. Ai e dinte se Shqipëria do të kishte nevojë përsëri për një njeri që mund të bënte kompromise. Dhe ai e dinte se kur ajo kohë të vinte, ai do të ishte i gatshëm. Por çfarë e bëri Evangjelin kaq të sigurt se ai do të mbijetonte? Çfarë e dinte ai që të tjerët nuk e dinin? Dhe më e rëndësishmja, sa shumë ishte ai i gatshëm të sakrifikonte për të mbetur gjallë? Në mars të vitit 1930, 9 vjet pas dorëheqjes së tij të parë, Pandeli Evangjeli u bë përsëri kryeministër. Por kësaj radhe, gjërat ishin të ndryshme. Ahmet Zogu nuk ishte më thjesht një politikan ambicios, ai ishte mbreti Zog i parë, monark absolut i mbretërisë së Shqipërisë. Dhe Evangjeli nuk ishte më një kompromis i përkohshëm, ai ishte zgjedhja e qëllimshme e një mbreti që kishte mësuar se ndonjëherë është më e sigurt të kesh një kryeministër që di si të mbijetojë sesa një që di si të luftojë. Por çfarë kishte ndryshuar në këto 9 vjet? Çfarë kishte bërë Evangjeli që e bëri Zogun ta besonte atë përsëri? Dhe më e rëndësishmja, a ishte kjo besim apo thjesht një lojë tjetër në një luftë të gjatë për pushtet? Për të kuptuar këtë, duhet të kthehemi në vitet 20, në periudhën kur Shqipëria po përpiqej të vendoste se çfarë lloj vendi donte të ishte. Pas largimit të Evangjelit në dhjetor të vitit 1921, Zogu u bë kryeministër, por pushteti i tij nuk ishte i sigurt. Ai kishte armiq kudo, në veri, fiset malsore që nuk pranonin asnjë autoritet qendror, në jug, intelektualët që donin një Shqipëri demokratike, dhe në mes, politikanë si Fan Noli, një prift i kishës ortodokse që kishte studiuar në Harvard dhe që besonte se Shqipëria mund të bëhej një demokraci moderne. Në qershor të vitit 1924, Noli organizoi një grusht shteti dhe e dëboi Zogun nga vendi. Për 6 muaj, Shqipëria u drejtua nga një qeveri revolucionare që premtonte reformë agrare, arsim universal dhe fund të korrupsionin. Ishte një eksperiment i bukur. Por eksperimentet e bukura rrallë mbjetojnë në Ballkan. Në dhjetor të vitit 1924, Zogu u kthye me një ushtri mercenarësh dhe e rrëzoi qeverinë e Nolit. Noli iku në Amerikë, mbështetësit e tij u burgosën ose u vranë, dhe Zogu filloi të ndërtonte një regjim që do ta bënte atë jo vetëm kryeministër, por mbredh. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe, Pandeli Evangjeli qëndroi në Korçë duke pritur. Ai nuk u bashkua me Nolin, por as nuk e mbështeti Zogun. Ai thjesht priti. Dhe kjo pritje ishte strategjia e tij më e zgjuar. Sepse kur Zogu u bë mbret në vitin 1928, ai kishte nevojë për njerëz që nuk ishin as armiq të tij, as miq shumë të afërt. Ai kishte nevojë për njerëz që mund t'i besonin të mos e tradhtojnë, por që nuk ishin mjaft të fuqishëm për ta sfiduar. Dhe Evangjeli ishte personi i përsosur. Por ekzistonte një arsye tjetër pse Zogu e zgjodhi Evangjelin. Në vitet 20, Italia kishte filluar të tregonte interes të madh për Shqipërinë. Mussolini donte të bënte Shqipërinë një protektorat italian, një hap i parë drejt ndërtimit të një perandorie të re romake në Mesdhe. Zogu e dinte këtë, dhe ai e dinte se nëse donte të mbijetonte, ai duhej të luante një lojë të rrezikshme, të merrte para dhe mbështetje nga Italia, por pa ju dorëzuar plotësisht. Dhe për këtë lojë, ai kishte nevojë për një kryeministër që ishte ekspert në kompromise. Evangjeli kishte kaluar gjithë jetën duke bërë marrëveshje që askush nuk i donte, por që të gjithë i pranonin. Ai ishte njeriu i përsosur për të negociuar me italianët, për t'u dhënë atyre mjaft për t'i mbajtur të lumtur, por jo aq shumë sa të humbas Shqipëria pavarësinë e saj.
Kështu që më 6 mars të vitit 1930, Pandeli Evangjeli u bë përsëri kryeministër. Dhe kësaj radhe, ai do të qëndronte në atë pozicion për 5 vjet, më gjatë se kushdo tjetër në historinë e Shqipërisë deri në atë moment. Por çfarë bëri ai gjatë këtyre 5 viteve? Si arriti ai të mbijetonte në një kohë kur shumica e politikanëve shqiptar përfundonin të vrarë, të burgosur ose në mërgim? Dhe më e rëndësishmja, çfarë çmimi pagoi ai për këtë mbijetesë? A ishte ai një hero që shpëtoi Shqipërinë nga kaosi, apo një oportunist që sakrifikoi parimet për pushtet? Këto janë pyetjet që historianët ende po debatonin sot, 80 vjet pas vdekjes së tij. Por për t'ju përgjigjur atyre, duhet të shikojmë më thellë në vitet e tij si kryeministër, vitet kur ai mësoi se mbijetesa nuk është vetëm për të qenë i zgjuar, por edhe për të ditur kur të heshtësh, kur të flasësh dhe kur të tradhtosh. Në vitin 1931, një grua e vjetër nga Korça u paraqit në derën e zyrës së kryeministrit në Tiranë. Ajo nuk kishte takim, nuk kishte leje hyrjeje dhe rojet përpiqeshin ta largonin. Por ajo këmbënguli, duke thënë se kishte një mesazh për Pandeli Evangjelin, një mesazh që vetëm ai mund ta kuptonte. Kur Evangjeli dëgjoi për këtë, ai urdhëroi që gruaja të lejohej të hynte. Ajo qëndroi përpara tij për 5 minuta, pa folur asnjë fjalë, duke e shikuar thjesht në sy. Pastaj ajo nxori nga xhepi një copë letre të verdhur, e la në tavolinë dhe doli pa shpjeguar asgjë. Në atë letër ishte shkruar vetëm një fjali në greqisht të vjetër: ata që jetojnë shumë, shikojnë shumë vdekje. Kush ishte kjo grua? Çfarë dinte ajo për të kaluarën e Evangjelit? Dhe pse ai, pas leximit të asaj letre, urdhëroi që të gjitha takimet e tij të asaj dite të anuloheshin dhe u mbyll në zyrën e tij për 4 orë? Ata që ishin jashtë derës thonë se e dëgjuan duke folur me veten, por askush nuk di se çfarë tha. A ishte kjo një paralajmërim nga e kaluara, apo një kërcënim për të ardhmen? Pandeli Evangjeli nuk ishte një njeri I cili fliste për frikën e tij. Në publik, ai ishte gjithmonë I qetë, I matur, I kontrolluar, një diplomat I përsosur që kur nuk linte emocionet të ndërhynin në vendimet e tij. Por ata që punonin pranë tij tregojnë një histori tjetër. Ata flasin për netët kur ai nuk flinte, kur ecte nëpër korridoret e pallatit qeveritar duke mbajtur një revolver të vogël në xhep. Ata flasin për mënyrën se si ai kontrollonte ushqimin e tij, çdo pjatë duhej të provohej nga dikush tjetër para se ai ta prekte. Ata flasin për faktin se ai nuk besonte askënd, as familjen e tij, as miqt më të afërt. Sepse Evangjeli e dinte diçka që shumë politikanë të tjerë nuk e mësonin derisa ishte shumë vonë. Në Shqipërinë e viteve 30, besimi ishte një luksos që mund të të kushtonte jetën. Por çfarë e bënte Evangjelin kaq paranojak? Çfarë kishte parë ai që të tjerët nuk e kishin parë? Për ta kuptuar këtë, duhet të shikojmë në mënyrën se si funksiononte pushteti në Shqipërinë e mbretit Zog. Në sipërfaqe, Shqipëria ishte një monarki kushtetuese me një parlament, një qeveri dhe ligje. Por në realitet, gjithçka vendosej nga Zogu. Ai ishte ai që zgjidhte kryeministrat, ai që urdhëronte arrestimet, ai që vendoste kush do të jetonte dhe kush do të vdiste. Dhe Evangjeli, si kryeministër, ishte në një pozicion të çuditshëm. Ai kishte titullin e pushtetit, por jo pushtetin real. Ai ishte fytyra publike e një regjimi që drejtohej nga dikush tjetër. Dhe kjo e bënte atë të rrezikshëm, jo sepse ishte I fuqishëm, por sepse ishte I dukshëm. Nëse diçka shkonte keq, ai do të ishte ai që do të fajsojë. Nëse populli revoltohej, ai do të ishte ai që do të sakrifikohej. Ai ishte mburoja e Zogut, dhe mburoja është gjëja e parë që thyet në një betejë. Dhe Evangjeli e dinte këtë. Ai e dinte se çdo ditë që kalonte si kryeministër ishte një ditë më afër fundit të tij. Por ai gjithashtu e dinte se nëse donte të mbijetonte, ai duhej të bëhej I domosdoshëm, jo vetëm për Zogun, por edhe për italianët, për opozitën, për të gjithë ata që luanin lojën e pushtetit në Shqipëri. Dhe kështu ai filloi të ndërtonte një rrjet të fshehtë të lidhjeve, një sistem ku ai ishte I vetmi që e dinte gjithë historinë. Ai mbante takime të fshehta me diplomatë italian, duke u premtuar atyre koncesione ekonomike në këmbim të mbështetjes. Ai takohej me lider të opozitës, duke u siguruar atyre se ai ishte një nga ta, se ai po punonte nga brenda për të kufizuar pushtetin e Zogut. Ai madje dërgonte letra të koduara në Jugosllavi dhe në Greqi, duke ofruar atyre informacione për planet e Zogut në këmbim të mbrojtjes nëse gjërat shkonin keq. Ishte një lojë e rrezikshme, një lojë ku një gabim I vetëm mund të çonte në vdekje.
por Evangjeli e luajti atë lojë për 5 vjet dhe ai mbijetoi. Si? Një ish oficer i sigurimit të shtetit, i cili punonte në vitet 30, tregon një histori që kur nuk është publikuar zyrtarisht. Ai thot se Evangjeli kishte një dosje të fshehtë, një dosje që ai e mbante në një kasafort në shtëpinë e tij në Korçë, jo në zyrën e tij në Tiranë. Në atë dosje ishin dokumente që mund të shkatëronin karrierën e çdo politikani në Shqipëri, letra dashurie të zogut me gra të ndryshme, prova për korrupsion në nivelet më të larta të qeverisë, marrëveshje të fshehta me fuqi të huaja që do të konsideroheshin tradhti. Evangjeli nuk i përdori kur këto dokumente. Ai nuk kishte nevojë. Thjesht fakti se ai ishte mjaft për ta mbajtur të gjithë larg. Ishte si një bombë që kur nuk shpërtheu, por që të gjithë e dinin se ekzistonte. Por a është kjo histori e vërtetë? A kishte vërtet Evangjeli një dosje të tillë? Dhe nëse po, ku është ajo sot? Askush nuk e di. Por fakti që kjo histori ekziston, që njerëzit ende flasin për të, tregon diçka të rëndësishme. Evangjeli ishte një njeri që e kuptonte fuqinë e sekreteve. Ai e dinte se në politik, ajo që njerëzit mendojnë se ti di është më e fuqishme se ajo që ti di vërtet. Në vitin 1933, Shqipëria ishte në një krizë ekonomike të thellë. Çmimet po rriten, papunësia po përhapej dhe njerëzit po fillonin të pyesnin nëse mbreti Zog vërtet po i shërbente vendit apo vetëm vetes. Në këtë kohë, Pandeli Evangjeli mori një vendim që do ta përcaktonte trashëgiminë e tij. Ai nënshkroi një marrëveshje me Italinë që i jepte kompanive italiane kontroll mbi minierat e Shqipërisë, portet dhe pjesë të madhe të infrastrukturës. Në këmbim, Italia do të jepte kredi dhe investime që do të ndihmonin ekonominë shqiptare. Në letër ishte një marrëveshje që do të shpëtonte vendin. Por në realitet ishte një marrëveshje që e shndërroi Shqipërinë në një koloni ekonomike italiane. Dhe Evangjeli e dinte këtë. Ai e dinte se ai po shiste pavarësinë e vendit të tij për stabilitet afatshkurtër. Por ai gjithashtu e dinte se nëse nuk e bënte këtë, dikush tjetër do ta bënte dhe ai do të humbiste pozicionin e tij. Kjo marrëveshje shkaktoi zemërim të madh në Shqipëri. Studentët protestuan në rrugët e Tiranës. Intelektualët shkruan artikuj të zjarrt në gazeta, duke e akuzuar Evangjelin për tradhti. Madje disa antar të parlamentit kërkuan dorëheqjen e tij. Por Evangjeli nuk u largua. Ai doli në publik dhe mbajti një fjalim që është ende i famshëm sot. Ai tha, ju më akuzoni se po shes vendin. Por unë ju pyes, çfarë vendi? Një vend pa rrugë, pa shkolla, pa spitale? Një vend ku fëmijët vdesin nga uria dhe ku njerëzit vrasin njëri tjetrin për një copë tokë? Unë nuk po shes Shqipërinë. Unë po përpiqem ta ndërtoj atë. Dhe nëse për ta ndërtuar duhet të bëj marrëveshje me djallin, atëherë unë do të bëj marrëveshje me djallin. Ishte një fjalim i guximshëm, një fjalim që mund ta kishte shkatëruar atë. Por në vend të kësaj, ai e shpëtoi. Sepse shumica e shqiptarëve, edhe pse nuk e pëlqenin atë që ai kishte bërë, e kuptonin se ai kishte të drejtë. Shqipëria ishte një vend i varfër, i dobët, i rrethuar nga armiq. Dhe në një botë të tillë, mbijetesa ishte më e rëndësishme se krenaria. Por jo të gjithë ishin të bindur. Në kulise, një grup politikanësh dhe oficerësh ushtarak filluan të planifikonin rrëzimin e Evangjelit. Ata besonin se ai kishte shkuar shumë larg, se ai kishte tradhtuar vlerat e pavarësisë që Shqipëria kishte luftuar për t'i fituar. Dhe ata kishin një plan, të organizonin një grusht shteti, të arrestonin Evangjelin dhe të vendosnin një qeveri të re që do të anulonte marrëveshjen me Italinë. Por kishte një problem, ata kishin nevojë për mbështetjen e mbretit Zog. Dhe Zogu, edhe pse nuk ishte i lumtur me Evangjelin, e dinte se ai ishte i dobishëm. Ai ishte fytyra që merrte fajin për vendimet e vështira. Ai ishte njeriu që negocionte me italianët në mënyrë që Zogu të mos duhej ta bënte vetë. Dhe kështu, kur komplotistët shkuan te Zogu për të kërkuar mbështetjen e tij, ai i refuzoi. Ai u tha atyre se Evangjeli ishte një mjet i dobishëm dhe se mjetet nuk zëvendësohen derisa të prishen. Ishte një mënyrë e ftohtë për të folur për një njeri që kishte shërbyer si kryeministër për 3 vjet. Por kjo ishte mënyrë se si funksiononte pushteti në Shqipërinë e Zogut. Njerëzit nuk ishin qenie njerëzore, ata ishin mjete. Dhe Evangjeli, më shumë se kushdo tjetër, e kuptonte këtë. Por çfarë mendonte vetë Evangjeli për gjithë këtë?
A e shqetësonte ai fakti se ai po bëhej një simbol i tradhtisë për një gjeneratë të re shqiptarësh? A e mbante ai zgjuar natën mendimi se fëmijët e tij do ta kujtonin si një njeri që shiti vendin e tij për pushtet? Ose a kishte ai bërë paqe me zgjedhjet e tij, duke besuar se ai kishte bërë atë që ishte e nevojshme për të shpëtuar Shqipërinë nga një fat edhe më i keq? Nuk e dim. Evangjeli nuk la kujtime, nuk shkroi autobiografi, nuk dha intervista ku fliste për ndjenjat e tij. Ai ishte një njeri që jetoi gjithë jetën duke fshehur atë që mendonte vërtet. Dhe ndoshta kjo ishte sekreti i tij më i madh, ai kur nuk la askënd të dinte se çfarë po ndodhte në kokën e tij. Ai ishte një enigmë, një mister, një njeri që mbijetoi duke qenë i padepërtueshëm. Por a ishte kjo forcë apo dobësi? A ishte ai një hero i fshehur apo një mashtrues i zgjuar? Këto janë pyetjet që ne duhet t'i bëjmë vetes ndërsa vazhdojmë të eksplorojmë jetën e tij. Në vitin 1935, pas 5 vitesh si kryeministër, Pandeli Evangjeli dha dorëheqjen. Zyrtarisht, arsyeja ishte shqetësime shëndetësore. Ai kishte 76 vjeç dhe trupi i tij po fillonte të tregonte shenjat e moshës. Por ata që e njihnin mirë thonë se arsyeja e vërtet ishte tjetër, ai kishte parë se çfarë po vinte. Italia po bëhej gjithnjë më agresive, Mussolini po fliste hapur për krijimin e një perandorie në mesdhe dhe Shqipëria ishte në listën e tij të shënjestrës. Evangjeli e dinte se në vitet që do të vinin, Shqipëria do të përballej me zgjedhje të pamundura, të luftonte dhe të shkatërrohej, ose të dorëzohej dhe të humbiste pavarësinë. Dhe ai nuk donte të ishte kryeministri që do të merrte atë vendim. Ai kishte mbijetuar duke bërë kompromise, por disa kompromise ishin shumë të mëdha edhe për të. Kështu që ai u largua, duke e lënë dikë tjetër të përballej me atë që po vinte. Por largimi i Evangjelit nuk ishte fundi i historisë së tij. Ai u kthye në Korçë, në shtëpinë e tij të vjetër dhe filloi të jetojë një jetë të qetë, ose të paktën kështu dukej nga jashtë. Por në realitet, ai vazhdoi të ishte një figurë e rëndësishme në politikën shqiptare. Njerëzit vinin te ai për këshilla, diplomatë të huaj kërkonin takime me të, dhe madje mbreti Zog e konsultonte atë për çështje të rëndësishme. Evangjeli kishte bërë diçka që shumë pak politikan arrin, ai kishte dalë nga pushteti pa u shkatëruar. Ai nuk ishte vrarë, nuk ishte burgosur, nuk ishte dëbuar. Ai thjesht u largua dhe kjo e bëri atë edhe më të fuqishëm. Sepse tani ai nuk ishte më një kërcënim, ai ishte një burim diturie, një njeri që kishte parë gjithçka dhe që kishte mbijetuar gjithçkaje. Në vitin 1938, një vit para se Italia të pushtonte Shqipërinë, Evangjeli mori një vizitë të çuditshme. Një oficer italian, i veshur me rroba civile, erdhi në shtëpinë e tij në Korçë. Ai tha se kishte një mesazh nga Mussolini, Italia po planifikonte të aneksonte Shqipërinë dhe ata donin të dinin nëse Evangjeli do të ishte i gatshëm të bashkëpunonte me regjimin e ri. Në këmbim, atij do t'i ofrohej një pozicion i lartë në administratën italiane, një pension i bollshëm dhe mbrojtje për familjen e tij. Ishte një ofertë që shumë njerëz do ta pranonin. Por Evangjeli e refuzoi. Ai i tha oficerit italian se ai kishte kaluar gjithë jetën duke bërë kompromise, por se kishte një vijë që ai nuk do ta kalonte kurrë, ai nuk do të shërbente për një pushtet të huaj që po pushtonte vendin e tij. Oficeri u largua dhe Evangjeli nuk dëgjoi më asgjë prej tij. Por kjo histori, e treguar nga një antar i familjes së Evangjelit, ngre një pyetje interesante: a ishte ky refuzimi një akt heroizmi, apo thjesht një llogari e ftohtë se bashkëpunimi me italianët do ta bënte atë një shënjestër për shqiptarët që do të luftonin kundër pushtimit? Në prill të vitit 1939, Italia pushtoi Shqipërinë. Mbreti Zog iku në Greqi, qeveria u shkatërrua dhe vendi u bë një protektorat italian. Shumë politikanë shqiptar u arrestuan, u vranë ose u detyruan të iknin. Por Evangjeli qëndroi në Korçë. Ai nuk u prek nga italianët dhe kjo ka shkaktuar shumë spekulime. Disa thonë se ai kishte bërë një marrëveshje të fshehtë me ta. Të tjerë thonë se italianët e respektonin atë si një plak që nuk përbënte më kërcënim. Dhe disa thonë se ai kishte miq të fuqishëm që e mbrojnin. E vërteta, si gjithmonë me Evangjelin, është e paqartë. Por ajo që është e qartë është se ai mbijetoi edhe këtë krizë, ashtu siç kishte mbijetuar të gjitha të tjerat. Ai jetoi nëpër luftën e dytë botërore, nëpër pushtimin nazist, nëpër luftën civile që erdhi pas saj. Dhe në fund, ai vdiq në shtëpinë e tij në Korçë më 14 shtator të vitit 1949, në moshën 90 vjeç.
Ai kishte jetuar më gjatë se të gjithë rivalet e tij, më gjatë se Zogu, më gjatë se Noli, më gjatë se të gjithë ata që kishin përpiqur ta rrëzonin. Ai ishte mbijetuesi përfundimtar. Por çfarë trashëgimie la Pandeli Evangjeli? Si duhet ta kujtojmë ne atë sot? Si një hero që shpëtoi Shqipërinë nga kaosi, apo si një oportunist që sakrifikoi parimet për pushtet? Si një diplomat të zgjuar që bëri atë që ishte e nevojshme, apo si një tradhtar që shiti vendin e tij për italianët? Këto janë pyetje që nuk kanë përgjigje të lehta. Sepse Evangjeli ishte një njeri i komplikuar, një njeri që jetoi në kohë të komplikuara dhe që bëri zgjedhje të komplikuara. Ai nuk ishte as hero, as tradhtar, ai ishte diçka në mes, diçka që ne shpesh nuk dim si ta emërtojmë. Ai ishte një mbijetues. Dhe në një vend si Shqipëria, në një kohë si vitet 20 dhe 30, mbijetesa ishte një art në vetvete. Por a është mbijetesa mjaft? A është mjaft të jetosh, apo duhet të jetosh për diçka? Këto janë pyetjet që historia e Pandeli Evangjelit na detyron t'i bëjmë vetes. Dhe ndoshta, në fund, kjo është trashëgimia e tij më e madhe, jo përgjigjet që ai dha, por pyetjet që ai na la. Në pallatin qeveritar në Tiranë, në vitet 30, ekzistonin dhoma që as arkitektët zyrtar nuk i njihnin. Tunele të ngushtë, të gërmuar në fshehtësi gjatë natës, që lidhonin zyrën e kryeministrit me 3 pika dalse jashtë qytetit. Kush i ndërtoi këto rrugë shpëtimi? Dokumentet zyrtare nuk përmendin asgjë. Por një ishroi i pallatit, i cili punoi atje nga viti 1930 deri në 35, tregon një histori që kur nuk është shkruar në librat e historisë. Ai thot se çdo të premte në mbrëmje, pas orës 23, Pandeli Evangjeli zbriste vetëm në këto tunele. Ai mbante një fener dore dhe një çantë të vogël lëkure. Askush nuk e dinte se çfarë kishte në atë çantë, por rojet kishin urdhër të rrept, askush nuk duhej ta ndiqte kryeministrin. Ku shkonte ai në ato orë të vonshme? Me këta kohë në errësirën e atyre tunelave? Dhe më e rëndësishmja, çfarë fshite ai aq me kujdes sa që as rojet më besnik nuk mund ta dinin? Disa thonë se ai takoi me agent të huaj. Të tjerë thonë se ai shkonte të kontrollonte një arkiv sekret ku mbante dokumentet që mund të shkatëronin çdo politikan në Shqipëri. Por e vërteta, si gjithmonë me Evangjelin, mbeti e varrosur në ato tunele që sot askush nuk i gjen dot më. Pandeli Evangjeli ishte një njeri që kuptonte se pushteti nuk qëndron vetëm në zyra dhe në tituj. Pushteti i vërtet qëndron në atë që ti di dhe që të tjerët nuk e din. Ai kishte kaluar dekada duke ndërtuar një rrjet informacioni që e bënte atë të padëmtueshëm. Ai dinte sekretet e gjeneralëve, skandalet e ministrave, marrëveshjet e fshehta të diplomatëve. Por më e rëndësishmja, ai dinte se si t'i përdorte këto sekrete pa i zbuluar kurrë. Ai nuk kërcënonte njerëzit hapur. Ai thjesht linte të kuptojë se ai dinte. Një shikim i gjatë një takimi. Një koment i hollë që nënkuptonte diçka më shumë. Një heshtje që fliste më shumë se çdo fjalë. Kjo ishte arti i tij, arti i të folurit pa folur, i të kërcënuarit pa kërcënuar, i të kontrolluarit pa u dukur se po kontrollon. Por kjo jetë e dy fisht kishte një çmim. Ata që punonin pranë Evangjelit tregojnë se ai nuk flinte më shumë se 4 orë në natë. Ai kishte filluar të flasë vetëm, të ecte nëpër dhoma të zbrazta duke përshpëritur emra që askush nuk i njihte. Mjeku i tij personal, i cili e trajtoi atë nga viti 1932 deri në 35, thotë se Evangjeli vuante nga dhimbje të forta koke, nga pagjumësi kronike, dhe nga një gjendje që sot do ta quanim ankthi i përgjithshëm. Por ai refuzonte të merrte ilaçe të forta. Ai kishte frikë se ilaçet do ta bënin të dobët, do ta bënin të humbiste kontrollin. Dhe për një njeri si Evangjeli, humbja e kontrollit ishte më e keqe se vdekja. Ai preferonte të vuante në heshtje sesa të rrezikonte të tregonte dobësi përpara atyre që e rrethonin. Në vitin 1934, gjendja e tij shëndetësore u përkeqësua ndjeshëm. Ai filloi të humbiste peshë, fytyra e tij u bë e verdhë, duart i dridheshin kur nënshkruante dokumente. Por ai vazhdoi të shkonte në zyrë çdo ditë, të mbante takime, të negocionte me diplomatë. Askush nuk duhej të dinte se ai po dobësohej. Sepse në politikën shqiptare të asaj kohe, dobësia ishte një ftesë për sulm. Nëse rivalet e tij do të kuptonin se ai nuk ishte më i fortë, ata do të lëviznin menjëherë për ta zëvendësuar. Dhe kështu Evangjeli luajti rolin e njeriut të shëndetshëm, edhe kur trupi i tij po i thoshte se koha po mbaronte.
Ishte një performancë e përsosur, një gënjeshtër e ndërtuar me kaq kujdes sa që as ata më të afërt me të nuk e kuptuan se sa keq ishte gjendja e tij derisa ai dha dorëheqjen. Por çfarë po i ndodhte vërtet Evangelit? Mjeku i tij kur nuk foli publikisht për diagnozën, por letra private që u gjetën pas vdekjes së tij sugjerojnë se ai vuante nga një sëmundje të mëlçisë që po përparonte ngadalë. Kjo sëmundje shkaktonte lodhje të skajshme, dhimbje të vazhdueshme dhe një ndjenjë konstante se trupi po e tradhtonte. Për një njeri që kishte kaluar gjithë jetën duke kontrolluar gjithçka rreth tij, kjo humbje e kontrollit mbi trupin e vet ishte tortura më e madhe. Ai nuk mund ta ndalonte sëmundjen, nuk mund ta fshinte përgjithmonë, nuk mund ta mposhte me zgjuarsi apo me marrëveshje. Për herë të parë në jetën e tij, Evangeli po përballej me diçka që nuk mund ta manipulonte. Dhe kjo e tmerronte më shumë se çdo armik politik që kishte pasur ndonjëherë. Në muajt e fundit të mandatit të tij si kryeministër, Evangeli filloi të bëjë diçka të çuditshme. Ai filloi të shkatërronte dokumente. Çdo mbrëmje, pas orës 20, ai mbyllte derën e zyrës së tij dhe digjte letra. Rojet e dëgjonin zjarrin që kërciste në oxhak, por askush nuk dinte se çfarë po digjej. Disa thonë se ai po shkatëronte prova të korrupsionit të tij. Të tjerë thonë se ai po fshinte gjurmët e marrëveshjeve të fshehta me italianët. Por ka edhe një teori tjetër, më e errët dhe më interesante, se ai po shkatëronte dokumentet që e kishin mbrojtur gjatë gjithë këtyre viteve, dokumentet që përmbanin sekretet e të tjerëve. Pse do ta bënte këtë? Ndoshta sepse ai e dinte se koha e tij po mbaronte dhe ai nuk donte që këto dokumente të binin në duar të gabuara pas largimit të tij. Ose ndoshta sepse ai kishte vendosur se sekretet duhej të vdisnin me të. Në çdo rast, ajo që është e sigurt është se kur Evangeli la zyrën e kryeministrit në tetor të vitit 1935, shumë nga dokumentet më të rëndësishme të qeverisë së tij kishin zhdukur. Dhe askush nuk i gjeti kurrë më. A ishte kjo një akt i fundit i kontrollit, apo një akt i dëshpërimit? Apo mbrojte ai veten, apo po mbrojte të tjerët? Këto janë pyetje që historianët ende po i debatonin sot. Por ajo që është e qartë është se Evangeli, edhe në momentet e tij më të dobëta, nuk pushoi kurrë së menduari strategjikisht. Ai e dinte se historia do ta gjykonte atë dhe ai donte të kontrollonte atë që historia do të dinte. Duke shkatëruar ato dokumente, ai siguroi se e vërteta e plot për vitet e tij si kryeministër nuk do të dijej kurrë. Ai la pas një mister, një enigmë që askush nuk mund ta zgjidhte plotësisht. Dhe ndoshta kjo ishte pikërisht ajo që ai donte, të mbetej një enigmë, një njeri që askush nuk mund ta kuptonte plotësisht, as miqt, as armiqt, as historia. Në vitin 1937, 2 vjet pas largimit të tij nga posti i kryeministrit, Pandeli Evangeli mori një vizitë që askush nuk e priste. Një automjet i zi, me targa diplomatike, u ndal përpara shtëpisë së tij në Korçë në orën 3 të mëngjesit. Nga makina zbritën 2 burra të veshur me pallto të gjata dhe kapele që u mbulon fytyrat. Ata trokitën në derë dhe kur shërbëtori i Evangelit hapi, ata thanë vetëm një fjali: kemi një mesazh për Zotin Evangeli nga Berlini. Shërbëtori u tregoi rrugën drejt bibliotekës, ku Evangeli po lexonte edhe pse ishte në mes të natës. Burrat hynë, mbyllën derën pas tyre dhe qëndruan me të për 30 minuta. Askush nuk dëgjoi se çfarë u tha në atë dhomë. Por kur ata dolën, fytyra e Evangelit ishte e bardhë si gëlqerja. Ai nuk foli me askënd për atë takim. Ai nuk la asnjë shënim, asnjë letër, asnjë tregim. Por ata që e njohën atë thonë se pas asaj nate, ai ndryshoi. Ai u bë edhe më i mbyllur, edhe më i kujdesshëm, edhe më paranojak. Çfarë i thanë ata burra? A ishte një paralajmërim? Një kërcënim? Një ofertë? Apo diçka më e errët, një profeci për atë që po vinte? Për ta kuptuar këtë, duhet të shikojmë në kontekstin më të gjerë të asaj kohe. Në vitin 1937, Europa po përgatitej për luftë. Hitleri kishte marrë pushtetin në Gjermani, Mussolini po ndërtonte perandorinë e tij në Afrikë dhe Shqipëria ishte në mes të një loje të madhe gjeopolitike. Gjermanët donin të siguronin që Shqipëria të mos binte plotësisht në ndikimin italian. Italianët donin të siguronin që Shqipëria të bëhej një bazë për ekspansionin e tyre në Ballkan. Dhe Evangeli, edhe pse nuk ishte më kryeministër, ishte ende një figurë me ndikim. Ai njihte sekretet e qeverisë, ai kishte lidhje me të gjithë aktorët kryesor, ai ishte një burim i çmuar informacioni.
Dhe kjo e bënte atë një shënjestër. Ka një teori e paprovuar por interesante se ajo vizitë në mes të natës ishte një përpjekje e agjentëve gjerman për ta rekrutuar Evangelin si informator. Ata mund t'i kenë ofruar para, mbrojtje, madje edhe një pozicion në një qeveri të ardhshme pro-gjermane. Por Evangeli, sipas kësaj teorie, refuzoi. Jo sepse ishte patriot, ai kishte treguar gjatë gjithë jetës së tij se patriotizmi ishte një luksos që ai nuk mund ta përballonte, por sepse ai e dinte se të luash me gjermanët në atë kohë ishte shumë më e rrezikshme se të luash me italianët. Italianët ishin të parashikueshëm, të korruptueshëm, të negociueshëm. Por gjermanët ishin diçka tjetër. Ata ishin metodik, të pamëshirshëm dhe nuk linin asnjë gjurmë pas. Nëse Evangeli do të bashkëpunonte me ta dhe gjërat do të shkonin keq, ai nuk do të kishte asnjë shans për t'u shpëtuar. Dhe kështu, sipas kësaj teorie, ai zgjodhi të refuzoj, jo nga heroizëm, por nga një llogaritje e ftohtë e rrezikut. Por ka edhe një version tjetër të kësaj historie, një version më të errët. Disa thonë se ata burra nuk ishin gjerman, por italian të maskuar. Dhe se mesazhi që ata sollën nuk ishte një ofertë, por një paralajmërim. Italia po planifikonte të pushtonte Shqipërinë dhe Evangeli duhej të vendoste nëse do të ishte me ta apo kundër tyre. Nëse zgjidhi të ishte kundër, ai do të përfundonte si shumë të tjerë, i arrestuar, i burgosur ose më keq. Nëse zgjidhi të ishte me ta, ai do të shpëtonte, por do të jetonte me turpin e tradhtisë. Sipas kësaj versioni, Evangeli zgjodhi një rrugë të tretë, ai zgjodhi heshtjen. Ai nuk u bashkua me italianët, por as nuk u kundërshtua atyre. Ai thjesht u tërhoq, u bë i padukshëm dhe priti të shihte se çfarë do të ndodhte. Ishte strategjia e tij e vjetër, mbijetesa nëpërmjet neutralitetit, nëpërmjet të qenit aq i parëndësishëm saqë askush të mos të shihte si kërcënim. Por cilado që të jetë e vërteta, ajo që është e sigurt është se pas asaj nate, Evangeli filloi të përgatitej për atë që po vinte. Ai filloi të transferonte parat e tij në banka të huaja. Ai filloi të dërgonte anëtar të familjes së tij jashtë vendit. Ai filloi të shkatëronte dokumente që mund ta komprometonin. Ai po ndërtonte një mburoj, një mënyrë për të mbijetuar atë që ai e dinte se ishte e pashmangshme. Dhe kur Italia pushtoi Shqipërinë në prill të vitit 1939, Evangeli ishte i përgatitur. Ai nuk u arrestua, nuk u dëbua, nuk u prej. Ai thjesht vazhdoi të jetonte në shtëpinë e tij në Korçë, si një plak i thjesht që kishte dalë nga skena politike. Por ai ishte ai vërtet jashtë loje? Apo ai ende po luante, vetëm në një mënyrë më të fshehtë, më të padukshme? Kjo është pyetja që na çon në një nga misteret më të mëdha të jetës së Evangelit, si arriti ai të mbijetonte pushtimin italian, pushtimin gjerman, luftën civile dhe regjimin komunist që erdhi pas saj. Shumica e politikanëve të vjetër u shkatëruan nga njëri prej këtyre ngjarjeve. Por Evangeli i mbijetoi të gjithave. Si? A kishte ai miq të fuqishëm që e mbrojnin? A kishte ai sekrete që e bënin shumë të rrezikshëm për t'u prekur? Apo ai thjesht ishte aq i zgjuar, aq i duruar, aq i aftë për t'u përshtatur saqë ai gjeti një mënyrë për të mbijetuar çdo regjim, çdo pushtim, çdo revolucion? Këto janë pyetjet që ne duhet t'i eksplorojmë ndërsa vazhdojmë të zbulojmë historinë e këtij njeriu të jashtëzakonshëm, një njeri që jetoi 90 vjet, që pa lindjen dhe rënien e perandorive, që mbijetoi gjithçka që historia i hodhi përpara. Por çfarë çmimi pagoi ai për këtë mbijetesë? Dhe ai ia vlente? Në arkivat e sigurimit të shtetit shqiptar, të cilat u hapën pjesërisht pas rënies së komunizmit, ekziston një dosje me kodin objekti 54. Kjo dosje përmban raporte mbi Pandeli Evangelin nga viti 1945 deri në vdekjen e tij në 1949. Raportet janë të shkruara nga agjentë të ndryshëm që e monitoronin atë, fqinje, ish kolegë, madje edhe anëtar të familjes së tij. Ajo që zbulojnë këto raporte është një portret i një njeriu që jetonte në frikë konstante, por që kur nuk e tregonte atë frikë. Evangeli dilte çdo ditë për shëtitje në të njëjtën orë, në të njëjtin rrugë. Ai takohej me të njëjtët njerëz, fliste për të njëjtat tema të pafajshme, moti, kopshti, shëndeti. Ai dukej si një plak i thjeshtë që kishte harruar politikën. Por raportet tregojnë diçka tjetër. Ato tregojnë se ai ishte shumë i kujdesshëm për atë që thoshte, se ai kur nuk kritikonte regjimin e ri, se ai shmangej nga çdo diskutim politik. Ai po luante rolin e njeriut të parëndësishëm, njeriut që nuk përbënte kërcënim për askën. Por pse komunistët nuk e arrestuan?
Pse nuk e ekzekutuan, siç bën me shumë politikanë të tjerë të regjimit të vjetër? Ka disa teori. Njëra është se Evangjeli kishte informacione që komunistët i donin, informacione për llogaritë bankare të mbretit Zog, për agjentët e huaj që kishin punuar në Shqipëri, për rrjetet e vjetra të sigurimit. Një tjetër teori është se ai kishte bërë një marrëveshje të fshehtë me komunistët, ai do t'u jepte atyre informacione në këmbim të jetës së tij. Dhe një teori e tretë, më cinike, është se komunistët e lanë të jetonte sepse ai ishte një simbol i regjimit të vjetër, një njeri që kishte humbur gjithçka, që jetonte në varfëri relative, që ishte një shembull i asaj që i ndodhte atyre që kishin shërbyer për monarkët dhe për të huaj. Por cilado që të jetë e vërteta, ajo që është e sigurt është se vitet e fundit të Evangjelit ishin vite vetmie. Shumica e miqve të tij ishin vdekur ose kishin ikur nga vendi. Familja e tij e trajtonte me respekt, por edhe me një lloj distance, ai ishte një kujtim i një kohe që ata donin ta harronin. Ai kalonte ditët duke lexuar, duke shkruar letra që kur nuk i dërgonte, duke ecur në kopshtin e tij të vogël. Ai kishte mbijetuar gjithçka, por çfarë kishte fituar? Ai kishte jetuar 90 vjet, por a kishte jetuar vërtet? Apo ai thjesht kishte ekzistuar, duke kaluar nga një ditë në tjetrën, duke pritur fundin që ai e dinte se po vinte? Në shtator të vitit 1949, shëndeti i Evangjelit u përkeqësua pa pritur. Ai filloi të ketë vështirësi në frymëmarrje, të humbas oreksën, të kalonte ditë të tëra në shtrat. Mjeku që e vizitoi tha se nuk kishte shumë që mund të bëhej, trupi i tij thjesht po lodhej, po dorëzohej. Në 14 shtator, në mëngjes, Evangjeli thiri familjen e tij pranë shtratit të tij. Ai donte të thoshte diçka, por fjalët nuk i dilnin. Ai mbajti dorën e nipit të tij, e shikoi në sy për një moment të gjatë dhe pastaj mbylli sytë. Ai vdiq në heshtje, ashtu siç kishte jetuar, pa u ankuar, pa u shpjeguar, pa u justifikuar. Historia e tij kishte mbaruar, por misteret e tij mbeten. Në arkivat që u hapën dekada më vonë, u gjet një letër që Evangjeli kishte shkruar disa muaj para vdekjes së tij. Letra nuk ishte drejtuar askujt, ishte thjesht një reflektim personal, një lloj testamenti shpirtëror. Në të, ai shkruante: kam jetuar 90 vjet dhe kam parë gjithçka, mbretëri që lindin dhe vdesin, revolucione që premtojnë parajs dhe sjellin therr, njerëz që betohen në miqësi dhe tradhtojnë për një copë bukë. Kam mësuar se në këtë botë nuk ka hero, ka vetëm mbijetues. Dhe mbijetuesit nuk shkruajnë histori, ata thjesht jetojnë mjaft gjatë për t'i parë të tjerët duke e shkruar atë. Nuk di nëse kam bërë gjërat e duhura. Nuk di nëse historia do të më gjykojë si hero apo si mashtrues. Por e di një gjë, kam bërë atë që ishte e nevojshme për të mbijetuar. Dhe në fund, ndoshta kjo është e vetmja gjë që çdo njeri mund të bëjë. Kjo letër, e shkruar me një dorë që dridhej nga mosha dhe nga sëmundja, është testamenti i fundit i Pandeli Evangjelit. Ajo nuk jep përgjigje, por ngre pyetje. Ajo nuk justifikon zgjedhjet e tij, por i shpjegon ato. Ajo nuk e bën atë hero, por as nuk e bën tradhtar. Ajo thjesht e tregon atë si atë që ishte, një njeri që jetoi në kohë të vështira dhe që bëri atë që mendoi se ishte e nevojshme për të mbijetuar. A ishte kjo mjaft? A është mbijetesa një vlerë në vetvete, apo duhet të jetosh për diçka më të madhe? Këto janë pyetjet që historia e Pandeli Evangjelit na detyron t'i bëjmë vetes. Dhe ndoshta, në fund, kjo është trashëgimia e tij më e madhe, jo përgjigjet që ai dha, por pyetjet që ai na la. Pyetje që ne, edhe sot, vazhdojmë t'i bëjmë vetes kur përballemi me zgjedhje të vështira, kur duhet të vendosim midis parimit dhe mbijetesës, midis heroizmit dhe pragmatizmit. Pandeli Evangjeli nuk ishte as hero, as tradhtar. Ai ishte thjesht një njeri që mbijetoi. Dhe në një botë si e jona, ndoshta kjo është më e vështira nga të gjitha. Për herë të parë në 35 vjet, njeriu që ishte përgjegjës për sigurinë personale të Pandeli Evangjelit pranon të flasë përpara kamerave. Emri i tij është Petro Kola, 92 vjeç, dhe ai jeton në një shtëpi të vogël në periferi të Korçës. Duart i dridhen ndërsa hap një kuti të vjetër metalike që ka mbajtur të fshehur për dekada. Brenda saj janë letra, fotografi të verdha dhe një ditar i shkruar me shkrim dore. Kam pritur gjithë jetën time për të treguar këtë histori, thot ai, zëri i tij i thyer nga mosha dhe nga emocionet. Por duhet të prisja derisa të gjithë të tjerët të vdisnin. Sepse ajo që kam për t'ju treguar do të ndryshoj gjithçka që mendoni se dini për Pandeli Evangjelin.
Ai nxjerr një letër të palosur me kujdes, letra që mban vullën e mbretërisë së Shqipërisë dhe datën 28 shkurt 1935. Në atë letër, e shkruar me dorën e vet mbretit Zog, lexohet diçka që historianët nuk e kanë ditur kurrë: Evangjeli duhet të largohet. Ai di shumë. Ai ka parë shumë. Dhe nëse Italia vjen, ai do të jetë i pari që do të flasë. Çfarë kishte parë Evangjeli që e bënte aq të rrezikshëm? Çfarë sekretesh mbante ai që as mbreti nuk mund të flinte të qetë? Dhe më e rëndësishmja, si arriti ai të mbjetonte edhe pas kësaj urdhërese që praktikisht ishte një dënim me vdekje? Petro Kolla tregon se në mars të vitit 1935, pak javë pas asaj letre, ai u thirr në një takim të fshehtë me shefi i tij në sigurimin e shtetit. Atje i thanë se kishte një plan për të neutralizuar Evangjelin, një aksident makine, një sëmundje e papritur, diçka që do të dukej natyrale. Por Kolla, i cili kishte punuar për Evangjelin për 4 vjet dhe kishte mësuar ta respektonte atë, bëri diçka që mund ta kishte kushtuar jetën. Ai shkoi te Evangjeli dhe ia tregoi gjithçka. Ai nuk u habit, kujton Kolla. Ai thjesht u ul në karrigen e tij, më shikoi për një kohë të gjatë dhe pastaj tha: "E dija që kjo ditë do të vinte. Tani duhet të vendosim se si do të mbjetojmë të dy." Ajo që ndodhi më pas ishte një nga lojrat më të zgjuara politike që Evangjeli luajti ndonjëherë. Ai shkoi vetë te mbreti Zog dhe i tha se ai donte të jepte dorëheqjen për arsye shëndetësore. Por para se të largohej, ai donte të bënte një gjë të fundit. Ai donte t'i dorëzonte mbretit të gjitha dokumentet sekrete që ai kishte mbledhur gjatë viteve, dokumentet që përmbanin sekretet e gjeneralëve, të ministrave, të diplomatëve të huaj. Ishte një ofertë që Zogu nuk mund ta refuzonte. Ai merrte dokumentet që mund ta komprometonin dhe në këmbim Evangjeli do të largohej në heshtje, pa bërë zhurmë, pa shkruar kujtime, pa folur me gazetarë. Por këtu vjen pjesa më interesante e historisë. Kolla tregon se Evangjeli nuk i dha kurrë dokumentet e vërteta. Ajo që ai i dorëzoi Zogut ishin kopje, dokumente të rëndësishme por jo kritike, letra që mund të lexoheshin pa shkaktuar skandale të mëdha. Dokumentet e vërteta, ato që përmbanin sekretet më të errëta, provat më shkatërruese, Evangjeli i kishte fshehur diku ku askush nuk mund t'i gjente. Ai më tha se kishte një vend të sigurt, thot Kolla, por ai kurrë nuk më tregoi se ku ishte. Ai tha se nëse diçka i ndodhte atij, dokumentet do të dilnin në dritë automatikisht. Ishte sigurimi i tij i jetës, një bombë me komatës që do të shpërthente vetëm nëse ai vritej. Kjo ishte strategjia finale e Evangjelit. Ai e bëri veten shumë të rrezikshëm për t'u vrarë. Nëse ai vdiste në rrethana të dyshimta, sekretet do të zbuloheshin dhe do të shkatëronin të gjithë ata që kishin interes ta vrisnin. Ishte një lojë e përsosur e shahut, një lëvizje që e mbrojti atë jo vetëm nga Zogu, por edhe nga italianët, gjermanët dhe më vonë nga komunistët. Por a funksionoi vërtet kjo strategji? Kolla beson se po. Ai tregon se në vitet që pasuan, ai dëgjoi biseda midis oficerëve të sigurimit ku ata diskutonin nëse duhej të merreshin me Evangjelin. Por çdo herë dikush ngrinte çështjen e dokumenteve të fshehta. Çfarë nëse ai ka lënë udhëzime që dokumentet të publikohen nëse ai vdes, pyesnin ata. Dhe kjo dyshim ishte mjaft për t'i mbajtur larg. Askush nuk donte të rrezikonte që sekretet e tyre më të errëta të dilnin në dritë. Dhe kështu Evangjeli jetoi, jo sepse ishte i dashur, jo sepse ishte i fuqishëm, por sepse ishte shumë i rrezikshëm për t'u prekur. Ishte mbrojtja perfekte për një njeri që kishte kaluar gjithë jetën duke mbledhur sekrete. Por çfarë ndodhi me ato dokumente? A ekzistojnë ato ende sot, të fshehura diku në një arkiv të harruar, në një kasafort të vjetër, në një vend që vetëm Evangjeli e dinte? Kolla nuk e di. Ai thot se Evangjeli kur nuk ja tregoi askujt, as familjes, as miqve më të afërt. Sekreti vdiq me të. Ose ndoshta jo. Ndoshta dikush, diku, e di të vërtetën. Dhe ndoshta një ditë, ato dokumente do të gjenden dhe historia e pandeli Evangjelit do të rishkruhet plotësisht. Por për momentin, ne kemi vetëm fjalët e Petro Kollës, një plaku 92 vjeçar që pretendon se e di të vërtetën. A duhet t'i besojmë atij? A është kjo histori e vërtet, apo thjesht një legjendë që u rrit me kalimin e viteve? Këto janë pyetjet që ne duhet t'i bëjmë vetes ndërsa vazhdojmë të eksplorojmë misterin e pandeli Evangjelit, një njeri që mbijetoi gjithçka, por që la pas më shumë pyetje se përgjigje.
Një njeri që luajti lojën e pushtetit më mirë se kushdo tjetër, por që në fund mbeti vetëm i harruar, një hije e asaj që kishte qenë dikur. A ja vlente? A ishte mbijetesa mjaft? Apo a i sakrifikoi shumë për të jetuar gjatë? Në vitin 1943, në mes të pushtimit nazist të Shqipërisë, ndodhi diçka që askush nuk e priste. Një grup partizanësh komunist, të udhëhequr nga Enver Hoxha, organizuan një sulm kundër një garnizoni italian në afërsi të Korçës. Sulmi dështoi dhe gjermanët filluan një operacion hakmarrjeje, ata po arrestonin çdo njeri që dyshohet se kishte lidhje me rezistencën. Në atë kohë, Pandeli Evangjeli jetonte në shtëpinë e tij, duke u përpjekur të mbetej i padukshëm. Por një mbrëmje, 3 partizan të plagosur trokitën në derën e tij, duke kërkuar strehim. Çdo njeri tjetër do t'i kishte refuzuar, të strehosh partizan ishte një dënim me vdekje të sigurt nëse zbuloheshe. Por Evangjeli bëri diçka që askush nuk e priste, ai i futi brenda, i fshiu në bodrumin e tij dhe thiri një mjek të besuar për t'i trajtuar. Për 3 ditë, ai i mbajti ata të fshehur, duke rrezikuar jetën e tij dhe të familjes së tij. Pastaj, kur gjermanët largoheshin nga zona, ai i ndihmoi të iknin në male. Pse e bëri këtë? Pse një njeri që kishte kaluar gjithë jetën duke shmangur rrezikun, duke bërë kompromise, duke luajtur të sigurt, papritur vendosi të rrezikonte gjithçka për 3 të huaj? Një nga ata partizan, i cili mbijetoi luftën dhe jetoi deri në vitet 90, tregoi më vonë se kur ai e pyeti Evangjelin pse po i ndihmonte, plaku ju përgjigj, sepse kam kaluar gjithë jetën duke zgjedhur anën e sigurt. Dhe tani, në fund të jetës sime, dua të zgjedh anën e drejtë, qoftë edhe vetëm një herë. Ishte një moment i rrallë i sinqeritetit nga një njeri që kishte jetuar gjithë jetën duke fshehur atë që mendonte vërtet. Dhe ai moment tregon diçka të rëndësishme. Evangjeli nuk ishte thjesht një oportunist i ftohtë. Ai ishte një njeri që kishte bërë zgjedhje të vështira, që kishte jetuar me pasojat e atyre zgjedhjeve dhe që në fund po përpiqej të gjente një mënyrë për t'u pajtuar me veten. Por kjo histori ka edhe një anë tjetër, më të errët. Disa historian argumentojnë se Evangjeli nuk i ndihmoi ata partizan nga mirësia e zemrës, por nga një llogaritje strategjike. Ai e dinte se lufta po kthehej kundër gjermanëve dhe italianëve. Ai e dinte se komunistët po fitonin terren. Dhe ai e dinte se nëse donte të mbijetonte pas luftës, ai kishte nevojë për miq në kampin e fituesve. Duke i shpëtuar ata 3 partizan, ai po investonte në të ardhmen e tij. Ai po ndërtonte një histori që mund ta shpëtonte kur komunistët do të merrnin pushtetin. Dhe në fakt, kur lufta mbaroi dhe komunistët filluan të arrestonin dhe ekzekutonin politikanët e regjimit të vjetër, Evangjeli nuk u preh. Një nga arsyet, sipas disa burimeve, ishte pikërisht kjo histori, fakti se ai kishte ndihmuar partizan gjatë luftës. Ishte një mbrojtje e vogël, por mjaft për ta mbajtur atë gjallë. Cilado që të jetë e vërteta, nëse ai veproi nga mirësia apo nga llogaritja, ajo që është e sigurt është se ky akt tregon kompleksitetin e Pandeli Evangjelit. Ai nuk ishte as hero, as tradhtar. Ai ishte një njeri që jetoi në një botë ku çdo zgjedhje kishte pasoja, ku çdo veprim mund të ishte i fundit, ku mbijetesa kërkonte një ekuilibër të përsosur midis parimit dhe pragmatizmit. Dhe ai e gjeti atë ekuilibër, edhe pse çmimi ishte i lartë. Ai mbijetoi, por ai jetoi në vetmi, në frikë, në një gjendje konstante të pasigurisë. Ai fitoi vite, por humbi paqen. Ai arriti të shite 90 vjet, por ai jetoi vërtet? Apo ai thjesht ekzistoi, duke kaluar nga një ditë në tjetrën, duke pritur fundin që ai e dinte se po vinte? Në vitet e fundit të jetës së tij, Evangjeli filloi të shkruante. Jo kujtime, jo autobiografi, ai e dinte se ato do të ishin shumë të rrezikshme. Por ai shkruante reflektime, mendime, pyetje që ai i bënte vetes. Disa nga këto shënime u gjetën pas vdekjes së tij, të fshehura në sirtar, të shkruara në fletë të shprishura. Në një prej tyre, ai shkruante: "Çfarë do të thotë të jetosh? A është mjaft të marrësh frymë, të hash, të flesh, të zgjohesh në mëngjes? Apo jeta kërkon diçka më shumë, një qëllim, një kuptim, një arsye për të qenë? Kam jetuar 90 vjet, por nuk jam i sigurt nëse kam jetuar vërtet. Kam mbijetuar gjithçka, por çfarë kam fituar? Kam parë mbretëri që lindin dhe vdesin, kam parë njerëz që luftojnë dhe vdesin për ide, kam parë botën të ndryshojë në mënyra që nuk mund t'i kisha imagjinuar kurrë. Por unë kam qëndruar në vend, duke u përpjekur të mos biem, duke u përpjekur të mos thyem. A ishte kjo mençuri apo frikë? A isha hero apo frikacak?
Nuk e di. Dhe ndoshta kjo është gjëja më e trisht, të jetosh 90 vjet dhe të mos dish ende kush je. Këto fjalë, të shkruara me një dorë që dridhej nga mosha, janë testamenti më i sinqert i Pandeli Evangjelit. Ato tregojnë një njeri që luftoi me veten gjatë gjithë jetës, një njeri që bëri zgjedhje që e mbajnë zgjuar natën, një njeri që mbijetoi por që pagoi një çmim të lartë për atë mbijetesë. Dhe ato na lën me pyetje që ne duhet t'i bëjmë vetes: çfarë do të kishim bërë ne në vendin e tij? Si do të kishim vepruar nëse do të jetonim në një kohë kur çdo zgjedhje mund të ishte e fundit? A do të kishim zgjedhur parimin apo mbijetesën? Heroizmin apo pragmatizmin? Këto janë pyetje që nuk kanë përgjigje të lehta. Dhe ndoshta kjo është trashëgimia më e madhe e Pandeli Evangjelit, jo përgjigjet që ai dha, por pyetjet që ai na la. Më 14 shtator të vitit 1949, në orën 5:35 të mëngjesit, Pandeli Evangjeli mbylli sytë për herë të fundit. Ai vdiq në shtëpinë e tij në Korçë, i rrethuar nga familja, në një shtrat të thjeshtë në një dhomë të vogël që shikonte kopshtin që ai kishte kujdesur për dekada. Nuk kishte ceremoni të mëdha, nuk kishte fjalime zyrtare, nuk kishte nderime shtetërore. Regjimi komunist, i cili kishte marrë pushtetin 4 vjet më parë, e trajtoi vdekjen e tij me heshtje. Gazeta zyrtare Zëri i Popullit i kushtoi vetëm 3 rreshta: ka vdekur Pandeli Evangjeli, ish kryeministër i regjimit monarkist. Ai ishte 90 vjeç. Asnjë koment, asnjë vlerësim, asnjë analizë. Thjesht një njoftim i ftohtë për fundin e një jete që kishte zgjatur 90 vjet dhe që kishte parë lindjen dhe rënjen e një vendi të tërë. Por çfarë ndodhi pas vdekjes së tij? Çfarë u bë me trashëgimin e tij, me shtëpinë e tij, me dokumentet e tij? Familja e tij u detyrua të largohej nga shtëpia brenda një muaji. Regjimi komunist e konfiskoi pronën, duke e shndërruar atë në një zyrë administrative. Librat e Evangjelit, letrat e tij, shënimet e tij, gjithçka u mblodh dhe u dërgua në arkivat e sigurimit të shtetit. Disa nga këto dokumente u shkatëruan, të tjera u klasifikuan si sekret shtetëror dhe u mbyllën për dekada. Vetëm pas rënies së komunizmit në vitet 90, disa prej tyre u hapën për publikun. Por shumë dokumente ende mungojnë. Shumë letra, shumë shënime, shumë sekrete që Evangjeli mbajti gjatë gjithë jetës së tij, ato nuk janë gjetur kurrë. A u shkatëruan ato? A janë ende të fshehura diku? Apo ndoshta ato kurrë nuk ekzistuan, dhe gjithë kjo histori për dokumentet sekrete ishte vetëm një legjendë që Evangjeli e krijoi për të mbrojtur veten? Në vitet që pasuan vdekjen e tij, emri i Pandeli Evangjelit u harrua pothuajse plotësisht. Regjimi komunist nuk donte të fliste për politikanët e regjimit të vjetër. Brezat e rinj u rritën pa ditur kush ishte ai, çfarë kishte bërë, çfarë roli kishte luajtur në historinë e Shqipërisë. Ai u bë një emër në librat e historisë, një shënim në fund të faqes, një figurë e harruar e një kohe të harruar. Por a meriton ai të harrohet? A ishte ai thjesht një oportunist që sakrifikoi parimet për pushtet, apo ishte ai një njeri që bëri atë që ishte e nevojshme për të shpëtuar vendin e tij nga kaosi? Këto janë pyetje që historianët ende po i debatonin sot, 75 vjet pas vdekjes së tij. Disa e shohin atë si një tradhtar, një njeri që shiti pavarësinë e Shqipërisë për italianët, që bashkëpunoi me çdo regjim që erdhi në pushtet, që nuk kishte parime të qëndrueshme. Të tjerë e shohin atë si një pragmatist, një njeri që kuptoi se në një botë të egër, mbijetesa kërkon kompromise, se ndonjëherë duhet të zgjedhësh midis të keqes dhe të keqes më të vogël. Dhe ka edhe ata që e shohin atë si një mister, një njeri që luajti një lojë aq komplekse sa që ne ende nuk e kuptojmë plotësisht, një njeri që mbajti sekrete që vdiqen me të, një njeri që ishte shumë më i zgjuar dhe shumë më i komplikuar se sa ne mund ta imagjinojmë. Por ndoshta e vërteta është se Pandeli Evangjeli ishte të gjitha këto gjëra njëherësh. Ai ishte tradhtar dhe hero, oportunist dhe patriot, frikacak dhe i guximshëm. Ai ishte një njeri që jetoi në kohë të vështira dhe që bëri zgjedhje të vështira. Ai nuk ishte i përsosur, ai nuk ishte i pastër, ai nuk ishte një model për tu ndjekur. Por ai ishte real. Ai ishte njerëzor. Dhe ndoshta kjo është gjëja më e rëndësishme që ne mund të mësojmë nga historia e tij, se njerëzit nuk janë as të mirë, as të këqij, ata janë kompleks, ata janë të ndryshëm, ata janë plot kundërthënie. Dhe se historia nuk shkruhet nga heronjt, por nga njerëzit që mbijetojnë, njerëzit që bëjnë atë që duhet për të parë një ditë tjetër, edhe nëse kjo do të thotë të bësh zgjedhje që do të mbajnë zgjuar natën për pjesën tjetër të jetës. Sot, në Korçë, nuk ka asnjë monument për Pandeli Evangjelin.
Nuk ka asnjë rrugë me emrin e tij, asnjë shesh, asnjë përmendore. Shtëpia ku ai jetoi dhe vdiq është tani një zyrë thjesht administrative, pa asnjë pllak që tregon se dikur atje jetoi një nga kryeministrat më të gjatë në historinë e Shqipërisë. Vari i tij në Varrezat e Korçës është i thjeshtë, pa ornamente, me vetëm një gur të vogël që mban emrin e tij dhe datat e lindjes dhe vdekjes. Askush nuk e viziton atë varr. Askush nuk sjell lule. Ai është i harruar, ashtu siç ndoshta ai e donte të ishte, i padukshëm, i heshtur, një hije që kaloi nëpër histori pa lënë gjurmë të mëdha. Por a duhet të jetë kështu? A meriton Pandeli Evangjeli të harrohet? Apo ne duhet ta kujtojmë atë, jo si hero, jo si tradhtar, por si një njeri që jetoi, që luftoi, që mbijetoi? Një njeri që na tregon se historia nuk është e bardhë dhe e zezë, por plot nuanca gri? Një njeri që na detyron të pyesim veten, çfarë do të kishim bërë ne në vendin e tij? Si do të kishim vepruar nëse do të jetonim në një kohë kur çdo zgjedhje mund të ishte e fundit? Këto janë pyetjet që historia e Pandeli Evangjelit na lë. Dhe ndoshta, në fund, kjo është trashëgimia e tij më e madhe, jo përgjigjet që ai dha, por pyetjet që ai na la. Pyetje që ne, edhe sot, vazhdojmë t'i bëjmë vetes kur përballemi me zgjedhje të vështira, kur duhet të vendosim midis parimit dhe mbijetesës, midis heroizmit dhe pragmatizmit. Pandeli Evangjeli jetoi 90 vjet. Ai pa lindjen e Shqipërisë si shtet të pavarur. Ai pa rënien e perandorisë osmane. Ai pa ngritjen dhe rënien e mbretërisë së Zogut. Ai pa pushtimin italian, pushtimin gjerman, luftën civile dhe ngritjen e regjimit komunist. Ai mbijetoi gjithçka. Por çfarë fitoi ai? Ai ia vlente? Këto janë pyetjet që ne nuk mund t'i përgjigjemi. Vetëm ai e dinte përgjigjen. Dhe ai e mori atë përgjigje me vete në varr. Të nderuar telespektator, nëse keni ndjekur këtë histori tragjike deri në fund, shkruani në komente nga cili qytet jeni. Na është e rëndësishme të dimë ku Pandeli Evangjeli ende kujtohet. Dhe abonohuni në kanal për të mos humbur të vërtetën për idhujt e historisë.